Miqtë e mi, përshëndetje dhe mirë se vini në një episod të ri të programit Po Zot. Rrëfimi ynë i sotëm do të na çojë në juglindje të Shqipërisë në vitin 1993. Një grup besimtarësh nga Korça do të shkonin për herë të parë për të folur për një lajm ndryshe nga çdo lloj lajmi tjetër. Ata folën për Krishtin, që vdiq për mëkatet e gjithë secilit dhe që pasurinë gjallë për të na dhënë jetën e përjetshme. Një grup adoleshentësh të etur për të njohur të vërtetën, do të mblidheshin më pas së bashku për të lexuar Biblën, pa u drejtuar nga askush. Ata lexonin Biblën dhe flisnin me njëri tjetrin. Një vit më vonë, 2 çifte misionarësh do të shkonin për të shërbyer, dhe tashmë grupi i vogël u bë një kish. Miku ynë atë kohë 15 vjeç, pavarësisht presionit nga ata afërmit ateist, zgjodhi t'i thojë po Zotit, atit të tij qellor, dhe ta bëte qartë se dorëzimi i tij ndaj Krishtit ishte një vendim për të gjithë jetën. Që nga ai moment dhe deri tani, 33 vite më pas, ai vazhdon të konsultohet me Zotin çdo ditë për të drejtuar në hapin e radhës. Ju ftoj sot të ndiqni një rrëfim besimi të një burri që ka zgjedhur bindje ndaj një ati të mirë dhe një perëndje besnik, të cilit i ka dorëzuar veten, familjen e tij dhe çdo minutë që merr frymë. Unë jam Elidion Lilo, pastori kishës ungjillore në Bilisht. Jam i martuar me Gelin, kemi 5 fëmijë. Jam lindur në Ersek, por tani, sikurse e thash, jam duke shërbyer në Bilisht. Kam qenë 15 vjeç. Ishte vera e vitit 1993, edhe mbaj mend në Ersek, një qytet i vogël, me shokët e mi, vumre një grup të huajsh, jo domosdoshmërisht jo shqiptar, por që nuk ishin nga qyteti ynë. Edhe në një qytet vogël këto gjëra bien në sy. Dhe u bëra kurios kush janë, edhe prej tyre kam marrë një ftesë për të shkuar në një takim. Edhe tek takimi jemi prezantuar me ungjillin. Edhe ka qenë në këto rrethana kur unë kam filluar të kuptoj edhe më tepër për Krishtin, sepse nëse shkoj pak më përpara, mendoj që kam patur një lloj kurioziteti për të ditur më shumë për besimin e krishterë, nga që duke u rritur, ishte koha që nuk ishte liri fetare në Shqipëri, po sidoqoftë në biseda lart e poshtë, në familje dilte që ne vinim nga një sfondi krishterë. Edhe kisha një lloj kurioziteti, prandaj kur e kam marrë këtë ftesë për të shkuar në një takim, duke edhe e kuptuar që bëhej fjalë për një takim që kishte të bënte me Krishtin, me Biblën, nëse mund të shprehem kështu, reagova me dëshirë për të shkuar atje. Edhe mendoj që kur kam shkuar sepse e kam konsideruar veten time besimtar. Por kur është prezantuar ungjilli aty, e kam kuptuar nevojën që t'i dorëzohem Krishtit, t'i besoj atij me jetën time. Edhe ka qenë pikërisht në këto rrethana ku i kam thënë po Zotit. Dhe nëse mund të tregoj si kanë ardhur ngjarjet që më çuan deri aty, e kam shumë të qartë që jam rritur me një lloj meraku për jetën. Edhe meraku im ka qenë pikërisht ky, çfarë është domethënia e jetës, çfarë kuptimi ka. Edhe kur mendoja që faktikisht jetës si ndodh kjo që është për ca kohë edhe pastaj nuk je më këtu, thash me meraku e kisha edhe me frikë. Çfarë është kjo që nuk do të vi një ditë që nuk do të jemi më. Edhe pastaj, kur unë isha 12 vjeç, i mat fare papritur ndahet nga jeta, i pasëmur, pa ndonjë problem, edhe ndahet nga jeta edhe vdekja tani u bë më e prekshme. Edhe kjo frikë edhe merak që kisha ishte edhe më e theksuar, sepse tashmë nuk ishte vetëm thjesht në mendime, por ishte edhe realiteti i jetës time. Dhe në momentin kur unë pastaj kam dëgjuar për Krishtin, që ai vdiq, por edhe u ringjall, atëherë mendoj që Zoti e hapi
zemrën time, të kuptuarin tim që unë nuk kam nevojë që të jetoj me frikën e vdekjes, por përmes Krishtit unë tashmë mund të marr jetë, edhe jeta ka kuptim. Faktikisht këto ishin ndër takimet e para. Ishte vera e vitit 93, ishte fillimi, Shqipëria sa ishte hapur. Edhe ky grup që erdhi në Ersek në atë kohë, ka shkuar shtëpi më shtëpi, kanë shpërndar biblat, ishin vitet e hershme, ishte hera e parë që të gjithë njerëzit e merrnin një bibël edhe e shikonin. Prandaj deri në atë moment nuk kishte një grup besimtarësh në Ersek. Ka qenë pikërisht nga kjo punë që është bërë përmes Kishës Ungjillore të Korçës edhe shumë besimtarëve të tjerë nga jashtë Shqipërisë, që ndikuan në fillimin e kishës në Ersek. Tani unë bashkë me shumë të tjerë, djemë dhe vajza, kemi qenë ndër të parët. Edhe e kujtoj shumë mirë faktin që ne ishim në për këto takime, treguam shumë interes, edhe sikur se thash ishte ky momenti që unë kujtoj që i kam thënë po Zotit me jetën time, por pastaj grupi largohet edhe ne për ca kohë na u desh që të mblidheshim vetë. Edhe e kishim me dëshirë këtë. Mblidheshim, lexonim Biblën, ne gjithë ishim në të njëjtin nivel. Nuk është se kishte ndonjëri prej nesh më shumë njohuri se sa të tjerët, por kjo dëshira për ta lexuar Biblën, për të mësuar më shumë për Perëndin qëndronte. Prandaj kemi qenë duke u mbledhur së bashku me iniciativën tonë, pastaj kemi pasur edhe përkrajen e besimtarëve të ndryshëm nga Kisha Ungjillore e Korçës, derisa pastaj vetëm një vit më vonë, në 94, kanë ardhur njëri pas tjetrit 2 çifte misionarësh që kanë vendosur të banojnë në Ersek. Njëri prej tyre edhe sot e kësaj dite është ende atje. Edhe kjo pastaj ka ndihmuar edhe më tepër në formimin edhe në themelimin e kishës faktikisht. Tani, nga që Erseka është qytet i vogël, njiheshim në këtë kuptim, që e dinim kush ishte filani dhe filanka, por nuk është se kishim ndonjë lidhje, përveç se, siç e kuptojmë sot, Zoti na tërhoqi së bashku, na tërhoqi drejt vetes së tij, edhe pastaj ne u formuam në këtë grupin që të gjithë ishim duke mësuar për Zotin, duke u rritur në të, edhe ky ka qenë fillimi i kishës, që pastaj ka vazhduar me pothuajse të gjithë ne që ishim aty prej fillimit, ishim gjithashtu dhe njerëzit që e vazhduan punën edhe e vazhduan shërbesën. Ato gjëra që i përfituam ne në fillim fare, kur na u prezantua Ungjilli, pastaj u shndruam ne ata njerëz që e morëm Ungjillin edhe e çonim tek të tjerët, tek njerëzit aty në qytet, tek fshatrat e ndryshëm rreth e rrotull Ersekës, edhe po, Zoti ka bërë puna të mrekullueshme atje. Tani, mund të tingëlloj pak qesharake, por ishte shumë herët në Shqipëri. Këto meraqet e lidhjes me të huajt, sepse shumica e misionarëve në atë kohë ishin të huaj, qëndronin, por përtej këtyre, edhe ky meraku i të marrit me shumë seriozitet të besimit. Edhe po, më kujtohet shumë mirë që nuk është se kishte ndonjë përkrahje të jashtëzakonshme në fillim nga familja. Tani, unë jam rritur në një familje të dashur, marrëdhënie të shkëlqyera, edhe kundërshtimi nuk ka qenë i ashpër ose i dhimbshëm, por gjithmonë ka qenë një pikë pyetje, nëse do të më jepej leja, të themi kështu, edhe aq 15 vjeç sa isha, që të tregohesha kaq serioz në ecjen time me Perëndin. Por më kujtohet shumë qartë që ka qenë një moment, mendoj që ka qenë për ndonjë arsye familjare, sepse nuk është se ishin mbledhur njerëzit për mua apo për të më bërë gjyqin. Por mbaj mend që kam shkuar në shtëpi, dhoma e ndonjës ishte e mbushur plot, edhe nuk mbaj mend çfarë bisede tjetër është bërë në shtëpi, por mbaj mend shumë mirë që në një moment biseda është kthyer drejt meje, edhe besimit tim, këtij seriozitetit që kisha kur vinte puna tek
kisha Biblën në shtëpi e lexoja, gjithë e dinin, takohesha me të tjerë njerëz që ishin besimtar, kisha lidhje të ngushta me drejtuesit e kishës edhe kështu me radhë. Edhe çfarë më kujtohet është pikërisht kjo që një lloj kundërshtie që nuk kam nevojë që ta jetoj jetën në këtë mënyrë. Edhe më kujtohet shumë qartë për këtë arsye, sepse ndoshta ky është një moment tjetër kur i kam thënë po Zotit. Sepse kur e kujtoj sot atë moment, më duket që ka qenë rasti kur unë do ta vërtetoja, nëse edhe për veten time kisha seriozisht apo ishte ky një moment që të thosh ja, jo, kjo jeta ime me Perëndin në një farë mënyrë nuk është reale dhe ku do mbahem, s'kam ku mbahem pas Perëndis. Por mbaj mend që vetes edhe njerëzve që ishin aty ju kam thënë shumë qartë. Shiko, për mua kjo nuk është lojë, nuk është shakau, nuk është se vetëm thjesht po argëtohem, nuk është se po krijoj një lloj komuniteti rreth e rrotull meje sepse nuk kam ndonjë mundësi tjetër. Por thash kjo është e rëndësishme për mua. Kam ardhur në besim në Krishti, e dua kishën që është formuar dhe dua që ta jetoj jetën time me Perëndin. Ndoshta nuk kanë qenë fiks këto fjalë, por siç e kujtoj, e di që ky ka qenë qëndrimi i zemrës time. Prandaj ndoshta veç pos së parë kur dëgjova për Krishtin edhe thash po Zot, dua të besoj në ty edhe dua që të ndjek. Ky ka qenë një moment tjetër që i kam thënë sërish po Zotit dhe kanë qenë afër njëri tjetrit, nuk ka qenë një distancë shumë e madhe. Edhe prej aty, prap vetëm kujtesa më thotë që mendoj, sidomos familja ime e ngushtë, mamaja dhe 2 vëllezërit, filluan ta respektonin vendimin tim, pavarësisht se mund mos ishin dakord qysh prej fillimit, por duke e parë që kjo ishte e rëndësishme për mua, e ishte reale në fundit, atëherë më dhanë dakordsinë, po për mua më shumë se sa për veten e tyre. Mua më duket që gjithë jeta është kështu, që nuk jam i sigurt për hapin tjetër, megjithëse edhe në Zotin, por e them këtë në këtë kuptim, që gjithmonë kam qenë i prirur që ta pyes Zotin për hapin tjetër. Nuk është se e kam menduar çfarë do lloj vendimi që do të marr në jetë, si veçmazi çfarë mendon Zoti për jetën time. Prandaj në çfarë do lloj momenti në jetën time kam qenë i interesuar për ta sjell atë përpara Perëndis. Më i hershmi që më kujtohet është momenti kur isha midis kësaj dilemës nëse Zoti më kishte thirrur për më shumë përkushtim në shërbes, apo mund të bëja një punë laike, edhe çka do të ishte shumë okay, por e kisha këtë pyetje me veten nëse Zoti po më thëret për të shërbyer më afër kishës. Edhe ka qenë një proces, nuk është se ka qenë e qartë për mua qysh prej fillimit, por ka qenë një proces që e kam kërkuar Zotin, kam folur me njerëz afër meje, besimtar, që së bashku pastaj fjala e Perëndis edhe këshilla nga të tjerët më kanë ndihmuar që të kuptoj që po, Zoti mund të ketë, dhe dua ta them kështu, mund të ketë një thirrje të veçantë në jetën time për të shërbyer. E them mund sepse pastaj kjo është vërtetuar me kalimin e kohës. Kur unë vendosa që të shërbej më afër kishës, kam pasur mundësi nga më të ndryshmet dhe e kam parë që Zoti në këtë mënyrë më ka përdorur. Në kishën lokale, punët e para që kam bërë kanë qenë shërbesat me fëmijët. Por pastaj jam rritur, kam pasur edhe mundësi që të predikoj në kishën time, ose kemi shkuar për ungjillizim. Për ca kohë kujtohet tani që jam marrë edhe me botimin e literaturës së krishterë. Prandaj gjithmonë ka pasur shenja me kalimin e kohës që po, Zoti ka një thirrje të veçantë në jetën time. Deri kur mbaj mend që mbrita në një moment kur kisha nevojë për të marrë më shumë me veten, po në Zotin. Edhe kam vendosur në atë kohë që të shkoj në një shkollë biblike. Kam studiuar shkrimin për 9 muaj, edhe pastaj ka qenë
pikërisht kjo përvojë që më dha këtë dëshirë në zemër, një vizion nga Perëndia, një ide, një plan për të hapur një shkollë biblike në Shqipëri gjithashtu. Edhe ka qenë shkolla e pirshtarmbajtësve që vazhdon edhe sot e kësaj dite në Ersek. Fillimisht kam qenë pjesë e stafit, shërbeva si drejtori i shkollës për 2-3 vitet e para. Është i njëjti vend ku zhvillohen kampet verore në Ersek që është prej vitit 2000. Shkolla filloi në 2004. Edhe ndoshta gjëja tjetër e madhe prej aty ka qenë ky momenti që është i freskët, pavarësisht se ka 8 vjet tani që ka ndodhur, ishte momenti i thirrjes për të shkuar edhe për të shërbyer në Bilisht. Është tjetër histori, mund ta tregojmë, por kjo është me e fundit edhe me e qarta për mua që më është dashur me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi t'i them Zotit po përsëri. S'është era e parë që e dëgjoj këtë pyetje, sepse pikërisht për këtë që kam treguar më së fundmi, për bindjen që Perëndia po më thërret mua, familjen tonë për të shkuar dhe shërbyer në Bilisht, më kanë pyetur ca njerëz të urtë, njëri në veçantë dhe më ka thënë, si e dëgjon ti Perëndin? Je i sigurt që kjo është thirrja e Perëndisë? Tani për mua themelore është që ne të kemi një marrëdhënie të vazhdueshme me Perëndin, pavarësisht se ku jemi, në çfarë do lloj pune, situate, çfarë do lloj gjendje, e kërkojmë Perëndin, lexojmë fjalën e tij, këshillohemi me njerëz të urtë rreth rrotull nesh, edhe Zoti është ai që i vendos gjërat në zemër, në mendje, edhe pastaj realiteti është që nëse dera hapet edhe ti fillon edhe ecën në të, ndonjëherë e kupton më shumë pasi ke hedhur hapin e parë, edhe nuk e di tamam nëse ky është vullneti i Zotit. Por në këtë rast, në mënyrë të veçantë, për kishën në Bilisht, kisha në Bilisht pak a shumë ka filluar në të njëjtën kohë si kisha në Ersek, vetëm një vit më vonë. Dhe kur ime shoqe ka ardhur nga Amerika në Shqipëri, ajo ka ardhur faktikisht për të shërbyer tek kisha e Bilishtit. Por për shkak se këto kishat ungjillore të juglindjes pak a shumë kanë lindur nga njëjta lëvizje, ato janë të pavarura nga njëra tjetra, por kanë shumë lidhje dhe marrëdhënie, nga që kanë nisur nga njëjti grup njerëzish. Kështu që kemi pasur lidhje të ngushta midis kishës në Ersek ku rita unë edhe kishës së Bilishtit. Kështu që kur ime shoqe ka ardhur për të shërbyer në kishën e Bilishtit, për shkak të këtyre ndërveprimeve midis kishave jemi takuar. Edhe pastaj nja 3 vite më vonë, se nuk ka qenë kështu dashuri me shikim të parë, i kemi dhënë fjalën njëri tjetrit në Zotin, jemi martuar, edhe pjesa tjetër është histori siç thuhet. Por për të treguar që lidhja ime me Bilishtin ka qenë e ngushtë, edhe përpara se të martoheshim me ti me shoqe për shkak të lidhjeve midis kishave, po pastaj edhe kur u martuam, ime shoqe lëvizin në Ersek, kemi jetuar aty 11 vite si bashkëshort, edhe kemi shërbyer me pirshtarmbajtësit, me kishën ungjillore në Ersek, edhe ishte ky momenti kur pastori themelues i kishës së Bilishtit mori një thirrje tjetër prej Perëndisë. Edhe kisha në Bilisht ishte duke pyetur Zotin, çfarë ndodh tani? Ne nga që kishim këto përafrimet edhe marrëdhëniet e ngushta, dëgjuam për nevojën që kishte kisha në Bilisht. Edhe thjesht ky fakt na bëri që të mendoheshim, edhe të pyesnim Zotin, a mos është kjo një kapitull tjetër për jetën tonë. Jo domosdoshmërisht se ishim duke kërkuar për ndonjë gjë të veçantë, madje kemi qenë shumë të kënaqur duke shërbyer në Ersek, edhe unë atje kam lindur, atje jam rritur, atje jam bërë i krishterë, atje kam shërbyer, edhe në një farë mënyre nuk e imagjinoja kur që do duhej që të largohesha nga ande. Por kjo ishte një
ndjesi kaq e fortë që Zoti është duke na thirrur sa nuk mundet mos i kushtoja vëmendje. Dhe mënyra se si është konfirmuar është që unë bisedova me udhëheqjen e kishës në Ersek. Isha pjesë e grupit udhëheqjes. Kam biseduar me të tjerë besimtarë. Kontaktet me kishën e Bilishtit ishin edhe prej tyre ka ardhur kjo dëshira edhe kërkesa që a mund ta konsiderosh. Edhe vetëm kur e mendoj tani, e di që dhe ata kanë qenë të guximshëm kur e bën kërkesën, sepse siç thash, ne nuk është se ishim duke mos bërë asnjë gjë, ishim përfshirë në shërbes. Edhe imagjinoj sa e vështirë është që të largohesh nga një shërbes ku je i stabilizuar, je duke dhënë kontribut edhe të konsiderosh diçka tjetër. Por u konfirmua nga dëshira e zemrës tonë, u konfirmua nga udhëheqja e kishës në Ersek. Nuk është se na lanë me shumë dëshirë, nuk donin të na përcillnin, por ishin dakord, duke pasur këtë qëndrim që nëse Zoti është ai që po e bën këtë punë, kush jemi ne që ta pengojmë. U konfirmua nga dëshira e besimtarëve në Bilisht për të më thirrur edhe për të më besuar një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Por gjithashtu edhe kjo është e rëndësishme, u konfirmua në zemrat tona edhe brenda familjes tonë. Kur unë bisedoj me ti me shoqe për këtë ndjesi të parë që pata, edhe ju shpreha që mendoj që Zoti është duke na thirrur për të shkuar për të shërbyer në Bilisht, a tha dakord. Tani, një farë mënyre ishte për të si të kthyerit në shtëpi, po për mua është të shkoj dhe ndër brenda. Kështu që ishte një proces edhe nuk është se ndodhi me njëherë. I dham vetes kohë, sikur se thash, patë mundësi që të bisedoni me njerëz të tjerë, edhe besojmë që ishte Zoti që na e dha këtë dëshirë në zemrën tonë edhe e konfirmoi pastaj. E konfirmoi që po, ky është vendi ku duam që të jetojmë, shërbejmë edhe japim kontributin tonë. Jo për arsye se ishte e lehtë, nuk ishte e lehtë as të largoheshe nga Erseka, as të shkoje në një vend të ri, por fakti që vështirësia nuk na pengoi, edhe nuk na bëri që thoshim, jo, më mirë të jemi rehat, por ishim të gatshëm në Zotin që të dilnim prej rehatisë tonë, nëse mund të them kështu, është një tjetër konfirmim që po, i besojmë që Zoti është duke na drejtuar e udhëhequr. Kjo është ajo poja tjetër. Por është pikërisht kjo, bindja që kjo punë, ajo që ne bëjmë, më përpara se të jetë puna jonë, është puna e Perëndisë. Dhe u shpreha, unë nuk e kisha imagjinuar kur që do të largohesha nga Erseka. Tani, shërbimi im në Ersek, me kishën, me kampin, me shkollën biblike, ka qenë i larmishëm. Nuk ka qenë asnjëherë i njëjtë, por ka qenë në të njëjtin vend, edhe duke i shërbyer të njëjtit komunitet. Prandaj, në atë kuptim, pse duhet që të ndryshoja? Edhe sikurse pyetet, padyshim që më pëlqen që të shijoj frytin e asaj pune që jam duke bërë në Zotin. Por Zoti të thërret nga ku je për të shkuar në një vend tjetër, edhe kur je i bindur që është ai duke e bërë këtë, mund t'i besosh atij që ai do të vazhdojë të kujdesej për atë punë që ke qenë duke bërë, sepse është puna e tij, do të sigurojë njerëz të tjerë, nëse ajo ka qenë puna e tij, do të vazhdoj të ndodh pavarësisht meje. Prandaj kjo është si një monedhë me dy ka, nga njëra anë është shumë përgjegjësi, aty ku je, duhet i shërber Zotit sepse Zoti ta ka, nëse mund të shprehem kështu, ta ka dhënë ty atë këmbor edhe duhet ta tundësh. Por nga ana tjetër, duhet pranojmë që puna nuk varet domosdoshmërisht vetëm nga ne. Është punë e Perëndisë edhe ai ka për të siguruar njerëz. Prandaj vetëm kjo, mendoj unë, e bën të lehtë që ti thuar Zotit po edhe për diçka për cilën ti ndoshta as e kishe menduar, ndoshta nuk ishe duke e kërkuar, por në një moment të caktuar bëhet e qartë. Derisa Zoti ka thirrur në një punë tjetër, ai sigurohet që atë punën që ke qenë duke bërë më përpara, nëse do të vazhdoj, ai ka për ta vazhduar përmes njerëzve të tjerë. Po gjithmonë në këtë kuptim që derisa
ja kemi besuar zemrën edhe jetën tonë Perëndis, edhe duam që të bëjmë vullnetin edhe dëshirën e tij. Për aq sa jemi besimtar, edhe duam që ta ndjekim Zotin edhe nderojmë atë me jetën tonë, duhet që ta kërkojmë Perëndin me jetën tonë. Prandaj nuk e di nëse mundet që nuk më kujtohet në një rast kështu kaq specifik, nëse mund të ta çojmë bisedën atje, por nëse shikoj historinë e jetës time, e kam shumë të qartë që Zoti ma ka dhënë këtë prirje, nëse mund të them kështu, në zemër që në çfarëdo lloj situate dhe në çfarëdo lloj gjëje të jem duke e kërkuar atë, duke kërkuar konfirmimin e Perëndis. Edhe ndodh në mes të asaj marrëdhënie që nuk është se intensifikohet vetëm thjesht sepse tani kam nevojë për Perëndin, tani kam nevojë për një drejtim prej Zotit në jetën time. Përderisa jeta jonë është në Krishtin, jemi gjithkohën në Krishtin. Ai thotë qëndroni në mua edhe në këtë mënyrë do të jeni të frytshëm. Edhe në këtë kuptim mendoj që edhe një thirrje e veçantë nga Perëndia nuk vjen kështu si në qell të hapur, por vjen si rrjedhoi e asaj marrëdhënie të vazhdueshme me Perëndin. Dhe jam i bindur për këtë. Kur ja besojmë jetën tonë Krishtit, kujdesemi për ecjen tonë me Krishtin, që ashtu sikurse e morëm Krishtin edhe të vazhdojmë që të ecim me të, ai nuk është i heshtur, ai gjithmonë do të drejtojë edhe udhëheq. Edhe në një farë mënyre, tani ndoshta tingëllon e çuditshme, po nuk ke nevojë për kaq shumë konfirmim, sepse është rrjedhoi e marrëdhënies tënde të përhershme me Perëndin. Tani, a çalojmë, a kemi nevojë që të përkushtohemi në momente të ndryshme më tepër? Padyshim, nuk diskutohet kjo, edhe duhet jemi të zellshëm në kërkimin e Perëndis, edhe ka momente që padyshim nuk jemi të qartë, por sërish kjo nuk vjen në një moment zbrastie, sikur nuk ka asgjë aty dhe tani, duhet që të lidhem me Perëndin, por vjen nga kjo marrëdhënie e vazhdueshme që kemi me Zotin. Nuk na ka lënë jetim, nuk na ka lënë bonjak, ai na ka dhënë Shpirtin e Tij të Shenjtë, Perëndia banon brenda nesh, jemi tempulli i Tij, edhe kjo do të thotë që jeta me Perëndin është 24/7, 24 orë, 7 ditë javës. Por është kultivim, sikur se pyet. Nuk mendoj që vjen natyrshëm, sikur të mos të duhet që të bësh asnjë gjë. Nuk vjen ashtu. Do duhet që ti të zgjedhësh si besimtar, je në Krishtin, por çdo situatë, në çdo moment jetës tënde ti zgjedh për t'ju bindur Perëndis. Tani unë mendoj kështu që Zoti nuk pret më pak se kaq nga ne. Nëse i kemi dhënë besën që do ta ndjekim edhe duam, ai pret që ne t'ja dëgjojmë fjalën, t'ja vëmë veshin fjalës së tij, zërit të tij, drejtimit të tij edhe t'i bindemi. A është e prirur natyrshëm zemra jonë që të bindet? Jo, ne duam që të argumentojmë me Zotin. Duam që ta mësojmë. Por e zgjedh, e sjell veten tënde në atë pikë që ti pranon që Zoti është shumë më i urtë se ty, edhe gjërat që ai dëshiron për jetën tënde janë shumë më të mira se sa ti mund ta imagjinosh apo zgjedhjet që ti do të kishe bërë. Prandaj bindja mund të jetë e vështirë, zemra jonë jo gjithmonë është e prirur që ti thotë Zotit por si besimtar i kemi dhënë besën, edhe duam që të zgjedhim që ti bindemi Zotit në çfarëdo lloj situate, edhe nëse na bëhet e vështirë. Edhe nga ana tjetër kam edhe këtë bindje në marrëdhënien tonë me Perëndin si të krishterë që ndonjëherë nuk do të duhet që ti bindesh që në fillim deri në fund. Është një marrëdhënie, është një ecje me Perëndin. Hidhe hapin e parë, edhe ai ka për të udhëhequr në hapin e dytë edhe kështu me radhë. Prandaj edhe bindjen e shikoj si diçka që shtohet me kalimin e kohës.
Edhe do duam, këtë lutje kam për veten edhe për gjithë ne, që të jemi të përsosur në bindjen tonë ndaj Perëndisë. Edhe në qofse i kthehem atyre momenteve të para të ecjes time me Zotin, ku e dallova unë që i kisha thënë po Zotit me jetën time, është që më përpara nuk kisha ndonjë interes të veçantë për të mësuar fjalën e Tij, për ta lexuar Biblën. Kurse në momentin që jam i ndërgjegjshëm që i kam thënë Zotit po me jetën time, kam pasur një dëshirë shumë të madhe për të mësuar fjalën. Edhe e kam bërë këtë duke lexuar Biblën, duke lexuar literaturë të krishterë, gjithmonë kurioz, gjithmonë me shumë pyetje për njerëz që kishin mundësi të më mësonin edhe më tepër. Edhe mendoj që edhe kjo ka qenë një proces, por janë këto vendimet e vogla që merr në jetë. Që po, unë ja kam besuar zemrën time Perëndisë dhe tani dua të mësoj edhe më tepër se çka do të thotë që të eci me Krishtin, çka do të thotë që ta dua edhe t'i bindem atij. Prandaj është diçka që nuk gjendet aty qysh prej fillimit, mësohet me kalimin e kohës, por janë ca zgjedhje që ne si besimtarë duhet që t'i bëjmë. Nuk do të ndodhë rritja nëse ne nuk investojmë në veten tonë, nëse nuk kalojmë kohë me Perëndin, nëse nuk e shuajmë kuriozitetin që kemi brenda zemrës tonë për ta njohur Perëndin gjithmonë edhe më tepër. Pastaj, edhe nevoja, kur je duke shërbyer, në mënyrë që të kesh mundësi t'ju japësh të tjerëve, më së pari ke nevojë që të mbushesh për vete. Edhe i vetmi vend ku ne mund të mbushemi në mënyrë që të kemi mundësi t'ju shërbejmë të tjerëve është në marrëdhënien tonë me Perëndin, tek fjala e Tij, të qëndruarit shumë ngushtë edhe afër komunitetit të krishterë, se Zoti e ka dhënë atë për të na formuar në njerëzit që duhet të jemi. Si besimtar, jemi dishepull të Krishtit, dishepull është jetosh me disiplinë, ndoshta si çdo gjë tjetër në jetë është investim. Nuk vjen lehtësisht edhe natyrshëm, por të duhet që të pëlqen ta them të përveçësh mangët, të investosh edhe Zoti është për blena të mund. Nuk mendoj që njeriu është i aftë ta kuptoj plotësisht jetën e vet, edhe sidomos situatat e vështira. Pyetje të tilla si pse gjithmonë qëndrojnë aty. Madje mund të pyesësh edhe sa i mirë është treguar Zoti në një rast të tillë, sepse normal është diçka që është e pamirëpritur në jetë. Prandaj kjo është një nga ato ngjarjet në jetën time që më ka formuar, por tani pas kaq shumë vitesh, ndërsa reflektoj pas, mendoj që edhe situatat më të vështira Zoti i shpengon, të paktën në këtë rast, duke më sjell tek vetja e Tij, edhe duke më mësuar se si ai është Ati im. Që do të thotë, nuk ka qenë as kjo e lehtë, që të mësohesh me zemrën atërore të Perëndisë edhe me karakterin e Tij. Por, pavarësisht se s'ka qenë e lehtë, ka qenë e mundur. Mendoj që gjatë gjithë jetës time Perëndia këtë ka treguar. Ka treguar kujdes, më ka drejtuar, më ka udhëhequr, më ka sjell tek vetja e Tij edhe si të tillë e njoh, si Atin tim që më do edhe që shikon me favor, ka planet mrekullueshme për jetën time, jo për shkak të ndonjë merite, as edhe për shkak se Zoti ka parë me mëshirë që ja ky djalë ka nevojë për mua, ne në atë kuptim. Ne të gjithë kemi nevojë për Perëndinë edhe Zoti ka një zemër të tillë ndaj të gjithë njerëzve. Por në rastin tim, më vjen ndërmend ajo që Krishti u thot dishepujve. Unë po largohem, thot, po ju mos u shqetësoni se nuk kam për t'ju lënë jetim edhe nuk kam për t'ju lënë vetëm. Prandaj, vendin e babait tim nuk e merr dot askush, por në çfarë do lloj boshllëku që kemi në jetën tonë, qoftë mungesa e babait apo diçka tjetër, Perëndia është aty për të plotësuar
por shllëqe edhe më të mëdha. Se mund të kesh babain edhe mund të kesh gjithë botën, por nëse Perëndia nuk është Zoti i jetës tënde, atëre ke humbur atë që është e mundshme për jetën e njerëzit, që mos e jetojmë këtë jetë të vetme që kemi pa Perëndin, por ta jetojmë në bollëkun që ai ka për gjithë secilin prej nesh. Prandaj në këtë mënyrë dua të shprehem që jam shumë mirënjohës Zotit që më ka hapur syt edhe më ka bërë që të kuptoj që po ai është Ati im, Ati qellor, edhe na ka dhënë Krishtin, edhe Shpirti i Shenjtë banon në ne, edhe gëzojmë këtë marrëdhënie me Perëndin. Shumë të kirshme. Ndoshta e kam shprehur tashmë në bisedë, por nuk mendoj që gjëra të tilla, bindje nga Perëndia në zemrën tonë, mund të ndodhin të veçuara nga ajo që duhet të jetë normalja për jetën e besimtarit, marrëdhënia jonë e vazhdueshme. Nëse jeni të sinqert në besimin tuaj në Zotin, ruajini disiplinat e zemrës, që jeni vazhdimisht duke e kërkuar Perëndin, duke ruajtur një marrëdhënie të shëndetshme me të, lexoni Biblën, lutuni, qëndrojeni afër komunitetit krishterë. Kur je kështu, ishull bëhet edhe gjithmonë edhe më e vështirë në përshtypjen time për të pasur qoftë edhe dëshirën edhe interesin për të dëgjuar prej Perëndisë, sepse ndonjëherë ose shumicën e rasteve tendenca e zemrës tonë është që të kërkojmë ato udhët tona dhe jo kaq shumë se çfarë dëshiron Perëndia. Edhe unë besoj që në mes të një marrëdhënie të tillë të kultivuar me Perëndin, kur ti ke vesh për Zotin, ai padyshim që do të jetë duke të drejtuar. Edhe si konfirmohet kjo, po duhet jetë e vërtet me fjalën. Zoti nuk do të kërkojë që të bësh ndonjë gjë në jetën tënde që nuk është e vërtet me fjalën. Si do konfirmohet kjo, por këta njerëzit e tjerë rreth rrotullt teje besimtar, prandaj e theksoj komuniteti është i rëndësishëm. A janë ata duke duar trokitur këta, a janë ata të gëzuar për ca zgjedhje që bën në jetë, apo janë duke e parë me një sy kritik, në kuptimin që nuk është prej Perëndisë dhe prandaj është më mirë që të mos ecësh në atë udhë. Duhet i besojmë njëri tjetrit në mënyrë që pastaj të sigurohemi që ky është drejtimi që Perëndia po më jep në jetën time. Edhe ndoshta nuk e di sa praktike është kjo, por është reale, që do t'i shikosh frutin, nëse ajo që prodhohet prej kësaj zgjedhjeje që ti bën në jetë, kur thua që po, Zoti është duke më thirrur ose më ka thirrur për një punë të tillë, çfarë fruti prodhon? A i ngjan ajo gjë që ti po bën punës së Perëndisë? A është në përputhje me vlerat e mbretërisë së Perëndisë? A është duke ndërtuar, duke dhënë jetë, apo ka ndonjë rezultat tjetër? Prandaj kjo, shkrimi i shenjtë, marrëdhënia e ngushtë me Perëndin, marrëdhënie të ngushta me të tjerë, edhe i urt, dallo, shiko frutin, çfarë rezultatesh ka. Miku ynë na tha sot se bindja ndaj Perëndisë, edhe pse ndonjëherë mund të duket e palogjikshme, është zgjedhja më e mirë për secilin nga ne. Bindja ndaj Perëndisë nuk ka të bëjë thjesht me njohjen e fjalës së tij, por me zgjedhjen për ta përputhur jetën tonë me të. Tek Psalmi 119 dhe në vargun 8 lexojmë: Do të respektoj statutet e tua. Mos më braktis plotësisht. Kjo është një deklaratë shumë e guximshme edhe shumë personale. Do t'i zbatoj statutet e tua. Nuk është një fjali e thënë thjesht. Është një vendim, një përkushtim i zemrës, i bërë me thjeshtësi dhe pastërti. Psalmisti e kupton qartë se statutet e Perëndisë nuk janë kufizime të rënda, por udhëzime që japin jetë. Ato formojnë karakterin ton, e ruajnë rrugën ton dhe na afrojnë në një marrëdhënie më të thellë me të. Do të respektoj statutet e tua, mos më braktis plotësisht. Krahas përkushtimit në këtë varg gjejmë edhe një lutje: mos më braktis plotësisht. Psalmisti e di mirë se besnikëria kërkon varësi nga Perëndia. Ne nuk mund ta zbatojmë fjalën e tij me forcën tonë. Bindja e vërtet buron nga përullësia dhe mbështetja pa kushte
tek ai. Miku im, a je ti i përkushtuar që ta jetosh fjalën e Perëndis, apo të mjafton që thjesht ta dish atë? Bindja është një akt dashurie. Kur zgjedhim të zbatojmë statutet e tij, ne shpallim se i besojmë urtësisë së tij më shumë se sa urtësisë sonë. Ne po themi se rrugët e tij janë më të mira se sa impulset tona. E vërteta e tij është më e fortë se opinionet e kulturës tonë dhe premtimet e tij ja vlejnë gjithë sakrificat me të cilat do të përballemi. Sot thuaj Zotit, do t'i zbatoj statutet e tua. Më ndihmo të eci me besnikëri. Deri në takimin tonë të ardhshëm, lutem që të gjithë të jetojmë me një zemër të dorëzuar, sepse një zemër e dorëzuar ndaj fjalës Perëndis është një zemër e vendosur për të përjetuar praninë, udhëheqjen dhe paqen e tij. Le të jemi të gjithë të përsosur në bindjen tonë ndaj tij.